Futbolistët e ekipit Turbina e kanë mbyllur stërvitjen javore në fushën sportive të stadiumit të Nexhip Trungu në Cerik. Ditën e diel ekipi do të zhvillojë ndeshjen derbi me Elbasanin. Në dispozicion të trajnerit të Gjoni është I gjithë ekipi pas një mungesë. Sipas trajnerit Gjoni, kjo është ndeshja më e vështirë që do të luajë ekipi Turbina. Padyshim që të arrihet fitore duhet të impenjim maksimal nga të gjithë futbolistët. Gjatë javës përgatitore në stërvitje nuk ka munguar asnjë futbolist. Besoj që dihet si që është edhe vetë logika e kësaj derbit që ka ndërvite që luhet edhe me emocione. Po besoj që dihet një ndeshje e radhës për ne në fushën tonë, me atësorizitetin tonë për të arrit maksimumin, për të marrë fitoren. Besoj që dihet një ndeshje luftuar, e dhe të shkëm dhe në fund për të arrit objektivin tonë në cilë është mbjetesë. I pyetur për mbijetesën në kategorinë e parë, trajneri Gjoni thotë se Turbina do të jetë përsëri fitinarshëm në kategorinë e parë dhe në tre ndeshjet e fundit të këtij kampionati do të bëjë kthesën e madhe. Sigurisht plot që Turbina do mbijetoj dhe do jetë ndër ekipet edhe për vitin tjetër të kaluar. Besoj që objektivin do ta realizojmë duke qenë duke pasur pasysh edhe formën që ka skuadra. Pikët që ka marrë dhe lojrat që ka zhvilluar shumë bukur. Pavarësisht se kanë munguar më para rezultatet, por besoj që këto djem po tregojnë që kanë shpirt, e duan këtë fanel, e duan qytetin dhe në mbështetjen e kryetarit të bashkisë dhe presidentit, besoj që çdo gjë do futet në shinat e dhura. Një nga pikat e forta të ekipit është portieri Vogli Laroshi, që atë ndeshjeve të fundit portierit Cerikas nuk ka pësuar asnjë gol, edhe në derbin me Elbasanin. Laroshi thotë se do të jetë gardian I portës, pasi jo vetëm ai, por dhe mbrojtja është në lartësinë e duhur. Kemi 5 ndeshje që I kemi përgatitur mirë. Çdo javë ka rëndësinë vet, duke filluar që ditën e hënë, edhe gjatë javës si stërvit fort dhe me moralin lart. Kemi në derbi këtë javë me Elbasanin, si çdo ndeshje patjetër duhet në rrashkasi këmbë, patjetër për 3 pikë. Do 3 ndeshje që na që vjojnë. Janë tepër të rëndësishme për ne dhe të dhe tre neshjet meritojnë tre pikëshin. Si çdo neshje unë e marrë me tepër seriozitet dhe edhe kjo neshje besoj dhe në shkoj mirë, duke qenë se në basë karantinës kemi bërë një punë shumë mirë unë dhe ekipi, duke qenë mbrojtja që kemi pasuar më pak gola, besoj se edhe këtë neshje do të kalojmë pozitivitet dhe me zarë gola. Në derbin e ditës së diel që do të luhet pa mbështetjen e tifozëve vendas do të ketë interesim të veçantë edhe nga ana Federatës Shqiptare të Futbollit. Presidenti I Turbinës ka kërkuar që ndeshjet gjykohet nga gjyqtarë të kategorisë së parë ose nga UEFA. Po këtë kërkesë ka bërë dhe presidenti Lazi I cili këtë takim e ka cilësuar tepër të vështirë, pasi do të ketë 5 mungesa në formacion.